Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në RTK. Kryetaria e kuvendit Vjosa Osmani takoi ambasadorin e sapo emruar hungarez Jozef Benze, me të cilin diskutoi për bashkëpunimin ndërmjet Kosovës dhe Hungarisë. Osmani potencoi se marrëdhëniet e mira ndërmjet dy shteteve datojnë jo vetëm nga vitet e 90-ta në kohën e presidentit Rugova, por edhe nga përpjekjet e përbashkëta historike. Ajo tha se Hungaria është një prej shteteve që e ka mbështetur në vazhdimësi Kosovën, ndërsa shpreson se kjo mbështetje do të vazhdoj edhe më tej. Në takim është përmendur edhe bashkëpunimi ndërmjet Kosovës dhe Hungarisë në fushën e ekonomisë, kulturës dhe arsimit, me zotimin se do të rritet intenziteti i këmbimit të studentëve ndërmjet dy vendeve. Pas raportimit në medie, Ministri i Drejtësisë Selim Selimi ka njoftuar se ka shkarkuar nga detyra këshiltarin e tij politik Enis Qerka pas dyshimeve për përfshirjen e tij në kontrabandim me narkotik. Qerka u bë i njohur në opinion kur u arrestua në kufirin Kosovë-Maqedoni në dyshimin se ishte i përfshirë në kontrabandimin e 113 kg narkotik të llojit heroin në dhjetor të 2018-s. Në Komisionin Hetimor për menaxhimin e pandemisë nga Qeveria Kosovës është duke raportuar kryetari Gjilanit Lutfi Aziri rreth vdekjes së Agon Musliut, i cili ndroi jetë në qendrën karantinë që ishte tek qendra e studentëve. Aziri para deputetëve të këtij komisioni tha se ditët e fundit të muajit prill është kontaktuar nga prindi i Agon Musliut, i cili kishte kërkuar që t'ia mundësonte kthimin e të birit nga Gjermania. Ai tha se asnjëherë nuk i është komunikuar nga prindi i Agonit gjendja shëndetësore të birit. Haziri tutje tha se më pas ai ka komunikuar me ambasadorin e Kosovës në Gjermani, Beq Cufaj. Lidhur me këtë rast, në komision do të dëshmoj edhe udhëheci i qendrës operative emergjente në Gjilan, Fadil Kajtazi, ndërsa më njëherë pas ti edhe koordinatori i qendrës operative në Ministrinë e Shëndetësisë, Pashk Buzhala. Ministri i Infrastrukturës Arban Ambrashi sot do të raportoj para Komisionit për Bujqësi, Pyltari, Zhvillim Rural, Infrastruktur dhe Mjedis. Ai do t'i informoj deputetët e këti komisioni rreth marveshje se nënshkruar më 4 shtator në shtëpine bardh për normalizimin e mardhënjeve ekonomike mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo marveshje mes tjera është përfshin dërtimin e akseve rrugore dhe hekurudhore mes dy vendeve. Shoqata Thirrjet e Nënave po kërkon që të bëhen pjesë e delegacionit në bisedimet me Serbinë. Kryetarja kësaj shoqate Nesret e Kumnova u ka bërë thirrje institucioneve që në delegacionin e bisedimeve me Serbinë të jetë edhe njëra nga këto nëna. Sipas saj, çështja e të pagjeturve duhet të jetë prioritet i shtetit dhe jo vetëm i familjarëve. Të mos mbyllen bisedimet me Serbinë pa kërkuar falje Serbia zyrtare për krimet e bëra gjatë luftës në Kosovë. Kriminalet dihen me emra dhe mbiemra dhe ata duhet të gjykohen dhe dënohen për veprat e tyre kriminale, ka thënë mes tjera Shkumnova. I bëjthiri e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, kryekuvendarës Vjosa Osmani, kryeministrit Abdullah Hoti që sa më parë të kushtëzojnë bisedimet me Serbinë në Bruksel dhe ta vendosin në radhë të parë çështjen e personave të pagjetur, zbardhjen e fatit të tyre dhe kthimin e eshtrave në Kosovë. Për herë të 8 me radh, organizata jo qeveritare Ngritja e Zërit ka dorëzuar dosjet në gjykatën kushtetuese rreth vlerësimit të kushtetueshmërisë aktit juridik të gjykatës supreme me rastin e refuzimit të padisë për kompenzimin e dëmeve të luftës. Refuzimi vazhdueshëm i kësaj lënde u konsiderua si shkelje e gjykatave të rregullta në Kosovë, por me gjithë këtë, drejtori kësaj organizate Jahir Bejta tha se do të këmbgulin vazhdimisht derisa kërkesat e tyre të aprovohen dhe të kompenzohen dëmet e luftës. Bejta nuk bëri të ditur shumën totale të kompenzimit të dëmeve të luftës, pasi tha se shteti nuk u ka lënë çasje të shtrihen në të gjitha komunat e vendit. Ndjekim deklaratën e drejtorit të kësaj organizate, Jahir Bejta. Ne do të ngulim, do të këngulim të në heret, edhe sa të refuzohem, dere sa politika jonë të ndryshoj qasin, dere sa politika jonë në majat e drejtësis vendos njerëzi pa hipotek të kaluarës. Ndaj, vetingi
apo lus racioni, është i domosdoshëm në gjysinë kosovare. Sot vina për herë 8.000 dorzu dosit. Edhe jena ardhë këtë në dy pozicione të betonuara në gritja zerit, nanën e mbrojtjes së drejtësisë, nanën e viktimave, dërsa gjykata kushtetuese, duke i vullosur hipotetikisht me vull apo stile pa drejtsinë e gjykatave të rregullta. Thonë me vull apo stile, për faktin se e di që e vetmja Kosova në region, e cila nuk ka të drejt të padis shtetin e vetë, kur i bën pa drejtësi, pasi që nuk jena në Këshillin e Evropës. Po këtu prapë është mungese faktorit dhe vullnetit politik për arsye se nuk na kanë lodhë qasje, mushtrin gjitha të komunat e Kosovës, ndaj viktimat e shkreta shteti jo një kalon lëq, i kalon bal, edhe pikrish se ka galin e tyne. Studentët e vitit të parë të universiteteve publike në vend do të fillojnë procesin mësimor më 15 tetor, ndërsa orët e humbura do të kompenzohen. Kjo u bë ditur në takimin e rektorëve të universiteteve publike në vend, të cilët janë takuar për herë të parë me rektorin e sapo zgjedhur të UPS Naser Sahiti. Në këtë takim u tha se është duke u diskutuar që mësimi të mbahet në objektet e fakulteteve dhe jo online. Rektori Sahiti tha se për studentët e viteve të para procesi mësimor do të filloj më 15 tetor, derisa theksoj se deri në fund të muaj do të nxjerri një bilanc se sa orë janë humbur për të ditur numrin e sakt të orëve që do të kompenzohen. Ndjekim deklaratën e rektorit të Universitetit të Prishtinës Naser Sahitit. Vendimi ekziston. Studentët e vitit parë nga 15 tetori, ndërsa të viteve tjera nga 1 tetori, kuptuhet një pjesë e madhe mbetet në autonomi të vetë njësive akademike, pastaj çështja e orarit, saksis ku, cila ligjërat, ato janë pastaj çështje që vetë njësit akademike i definojnë, por zyrtarisht me 1 tetor ka fillu, oraret janë publiku, nuk do të thotë që javën e parë ndoshta ndonjë ligjërat mos jetë humbur, po e cila pastaj do të kompenzohet. Ne deri në fund të muaj do ta nxjerrim një bilanc sa orë janë mbajtur, sa janë humbur edhe do ta hartojmë një dinamik pastaj të kompenzimit të atij orëve. Për të tretën herë me radhë punojnë si teknik të SSKUK-s dhe ÇKUK-s po protestojnë me kërkesën e njëjtë. Me që si pasyre janë diskriminuar dhe nuk kanë marrë shtesat prej 300 eurosh. Ata kanë bojkotuar punën për një orë dhe në rast se nuk plotësojnë kërkesat e tyre, paralajmëruan se do ta bojkotojnë tërsisht punën. Këtë ditë do të fillojë me bojkotimin e punës për një orë, ndërsa nëse nuk ka reflektim pozitiv nga menaxhmenti dhe qeveria, ne do t'i vazhdojmë protestat e radhës në ditët në vijim, kanë deklaruar nga Këshilli Organizativ. Ministria e Kulturës Vlora Domoshi ka bërë ndarjen e çmimit për vepër jetësore dhe çmimeve vjetore në fushën e muzikës. Ky çmim i është dhënë kompozitorit Vincenz Gjini. Domoshi ka thënë se është shumë e rëndësishme që institucionet e vendit ta kthejnë vëmendjen nga kompozitorët. Tutje Domoshi ka folur edhe për 5 milion eurot e ndara nga qeveria me të cilat do të blihen pikturat apo kompozimet në mënyrë që të pasurohet institucione si dhe artistët në të njëjtën kohë. Pas rekomandimit të autoriteteve shëndetësore në Maqedoninë e Veriut që kufit duhet hapur pa testin e PCR-it, sot pritet që qeveria e Zoran Zaevit të marrë vendim për hapjen apo jo të kufirit me Kosovën, por edhe me rajonin. Ministria Shëndetësisë e Maqedonisë së Veriut njoftoi se sipas analizave momentalisht nuk ka numër të lartë të rasteve të importuara nga vendet e rajonit. Në përputhje me këtë nuk ka rrezik dhe është e sigurt hapja e kufive. Vendim për hapjen e kufive pritet të miratojnë edhe qeveritë e shteteve të rajonit. Maqedonia e Veriut në muajin mars të këtij viti pati vendosur kushte në përvend kalimet kufitare për shkak të paraqitjes së pandemisë së koronavirusit. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirupafshim.